Mbyllja e hetimit për fshehjen e urdhrit për ekstradim. Të alatit Edi Ramës, deputetit Mark Frok, është çuarja deri në fund e shërbimit që kryeministri bëri të zgjedhurit tim parlament. Deputeti Froku kërkohej nga drejtësia belge për vrasje, por zyrtarët më të lartë policisë e mbajtën të fshehtë kërkesën e Interpolit për ekstradimin e tij, pasi deputetin fjalë po i shërbente Edi Ramës dhe Ilir Metës me dëshminë e tij në lidhje me akuzën më të rëndë bërë këto 25 vite nga radhët e mazhrancës për porositjen e vrasjes së dy deputetëve nga kryetari i kuvendit. Sipas Edi Ramës, asgjë nuk ka ndodhur. Fsheja e kërkesës Interpolit për deputetin e tij është normale. Normal është delirimi i vllajit të tij Arben Froku për të bërë fushat për Edi Ramën dhe me Edi Ramën në puk, e pastaj për t'u larguar në kohë, e pa asnjë pengesë, madje me ndihmën e policisë në drejtim paditur një ditë para se të dënohej me burgë për jetë për vrasjen e kryekomisar Dritan Lamë. Grupi ynë parlamentar zyrtarizoi për herë të parë në kuvend dhe luftoi çonte përpara drejt një ligji konsensual, nismën për dekriminalizimin, nisma jonë e shoqëruar me përqasjen e vendosur për të shkuar drejt një ligji konsensual, ka nxjerrë në pa shkallën e lartë kapjes së kësaj shumice nga krimi. Kjo është arsyeja që dyshja Ramameta kanë vazhduar avazin duke mbrojtur, rehabilituar dhe kandiduar sërish në zgjedhjet vendore persona me rekordet të tmerrshme kriminale